Si thot e Ismaili, ca pika shiuran bi qelës do në për ty se shdjeva mal. Fa kishte bëha sot, Ismaili këtë përzin kishte do në 2 metra kupë shi ran. Dhe lana do një shtratin, që s'tim në najnë shtrat aja që pas ka kenë, shumë e lichme. Por nuk kemi këtë për poezi. Giveaway, super giveaway që do jetë më malja, kanë thonë do thejet Instagrami, nga Gift Bajanita, dhe cilës e bërë edhe një reklamë kjarë ma të postierin që i thot e, lexoj e letrën, u fitu një Audi, dhe Audi u shkojt në Laç. Shka Laç, ti jetë këtë shkojt Audi, që anë Audi 5 dhe i maj pak e kështë të anë anë i shkojt. Këtë herë do ketë edhe surpriza edhe më të mlaja dhe dhurata akoma më të mira dhe më shumë. Për gjithë ju, kështu që, se qa dhurata shka, se si do fitohen, se si do aplikoni, keni liku të bërë, më të mira dhe më shumë. Për gjithë ju, kështu që, se qa dhurata shka, se si do fitohen, se si do aplikoni, keni liku të bërë.